Mjediset dhe hapësirat e gjelbërta publike janë një mundësi që qytetarët të kalojnë kohën e tyre të lirë. Ky është njëri prej parçeve të Shkodrës në afërsi të Fakultetit të Shkencave Natyrore të Universitetit të Shkodrës. Ai frekuentohet më së shumti nga mosha e treta, që në orët e mëngjesit disa vijnë këtu për të çlodhur dhe kaluar pak kohë në natyrë, e të tjerë për të luajtur lojën e tyre të preferuar domino apo shah. Sa orë kalon këtu? Hajde, 3-4 orë. Ky park ka shumë rregull. Ka, tu vinë mlidhen moshat e treta, pensionistat, edhe këtu arktohemi, rrim në hije, marim porosi, e kalim shumë mirë. Ky e varë për plesë për pensionistat, edhe rinia, po që i namen e për si e kalim kohë njështu, se o lësha, o domin në arim, në zena në dhjetë jardhë u zakshto, që i me kalim kohën, ashtë nuk ka i kesë, ashtë e mirë. Parku ngjani pastër pasi përto kujdesen çdo ditë punëtorët e gjelbërim pastrimit, por ai ka domosdoshmërinë të plotësohet më shumë. Mungesa tualeteve publike mbetet një shqetësim për qytetarët. I fërkojnë boll mar pa ska banjo. Ska banjo kom. Shumë mirë vetëm se ska banjo. Gjithë ky popull ka nevojë për tualet, çështë me prostata, me probleme me gjëra ndër atë. Po kemi edhe febla, si vjen apo shoj do procesi. Sipas studimeve të ndryshme, shpenzimi i kohës në natyrë ndikon pozitivisht në shëndetin mendor të njerëzit, ndjenjën energjike dhe gjumin e qetë.